Mirëse erdhët në kanalin ton të trajnimeve me Lingona. Në këtë video trajnim do të paraqesim mënyrën se si ju mund të konfiguroni verifikimin me dy faktor apo me dy hapa, duke e bërë llogarinë tuaj online me të sigurt. Verifikimi me dy hapa apo autentikimi me dy faktor nënkupton që ju për të qasur një llogari online, përveç fjalkalimit duhet përdorni edhe një mjet tjetër verifikimi që t'ju lejo të qasin në atë llogari. Qëllimi i autentikimit është të vërtetoni para një serveri, që zakonisht është dikun larg jush, apo para kompjuterit tuaj, që ju jeni ai që thoni që jeni, që pastaj ju lejohet ose jo çasin atë kompjuter apo shërbim. Sa lloje verifikimi është kemi, çfarë janë ato dhe si ti konfigurojmë, do të ndjekim në vazhdim. Ekzistojnë tri mënyra themelore për të identifikuar veten tuaj para një kompjuteri. E para është me diçka që dini, si që është fjalkalimi, ndonjë pin apo ndonjë pattern. E dyta është me diçka që posedoni, si që janë kartelat e qasjes, ndonjë token fizik apo SMS në mobilin tuaj. Dhe e treta, me diçka që jeni, si që është leximi biometrik, që përfshin leximin e shenjave të gishtërinjve, retina syrit, dallimi i zërit, mënyra ecjes e tjera. Që të sqarojmë këtë më mirë, themi që autentikimi me dy faktor është një nëngrup i autentikimit me shumë faktor, i cili mund të ketë çfarëdo numri të mekanizmat të autentikimit në kombinim. Për shembull, kombinimi asoj që jemi, siç është leximi i zërit, William Donlow, me diçka që dim, siç është fjalkalimi apo ndonjë pin, e prapë me diçka që jemi, siç është leximi i retinës së syrit, e krejt kjo në kombinim me diçka që kemi, siç është leximi i ndonjë kartele apo ndonjë tokeni, e këto me diçka që jemi, siç është mënyra e ecjes. Dhe në rast të dështimit të vetëm njerëz nga të gjitha këto format e autentikimit, rezulton mendalisht hyrje. Sa më shumë format e autentikimit që aplikojmë, aq më e madhe është siguria për qasje. Shumica e shfrytëzuesve sot, fatkeqësisht, aplikojnë autentikim me një faktor, duke u mjaftuar me vetëm një fjalkalim të vendosur, edhe pse shumë nga shërbimet të cilat i shfrytëzojnë e ofrojnë mundësinë e autentikimit me dy faktor. Që të ofrohet një siguri më e mirë, nevojitet që të përdoren në kombinim së pako dy format e identifikimit, apo siç njihet ndryshe autentikim me dy faktor, apo verifikim me dy hapa, apo siguria me dy faktor. Sajte apo kompani të ndryshme e quajnë me emra të ndryshëm. Ani pse në esencë kjo është e njëjta gjë. Marrim si shembull bankën, nga ku ju tërheqni para. Për të tërhequr para nga një bankomat apo ATM i ndonjë banke, ju duhet të prezantoni diçka që keni, sikur që është kartela bankare, dhe diçka që dini, sikur që është fjalkalimi numerik apo PIN. Fatkeqësisht shumica webfaqeve bazohen në autentikim me vetëm një faktor, duke u mjaftuar kështu me vetëm një fjalkalim për të vërtetuar identitetin e një shfrytëzuesi. Ky paraqet një rrezik, pasi shumica njerëzve zgjedhin fjalkalime të dobta, vjedhja e madhe e dosjeve të fjalkalimeve është bërë tashmë e zakonshme, dhe teknologjia e hakimit brute force të fjalkalimeve është duke u bërë përditë më e fuqishme. Sot, një numër gjithnjë e më i madh i shërbimeve në web u amundsojnë shfrytëzuesve konfigurimin e autentikimit me dy faktor, duke regjistruar numrin e tyre të telefonit si një mjet i dytë për identifikim. Në mënyrë që të futeni në një sajt i cili ofron këtë shërbim, shfrytëzuesi duhet që së pari të fusë emrin e shfrytëzuesit apo username dhe fjalkalimin si zakonisht, dhe pas kësaj ju do të pranoni një mesazh me tekst në mobilin apo celularin tuaj, në të cilën është shënuar një numër verifikimi, të cilin ju pastaj duhet ta fusni në rubrikën përkatëse, ashtu që t'ju lejohet çasje në atë shërbim. Kjo nënkupton që edhe nëse një fjalkalim është hakuar apo vjetur, llogaria është mbrojtur nga çasja e paautorizuar, përveç nëse ai e posedon edhe celularin tuaj. Për ta bërë këtë më të lehtë, në shumë sisteme shfrytëzuesit mund të përcaktojnë kompjuterët e tyre personal si pajisjet e besueshme apo trusted devices. Kjo eliminon nevojën për të pranuar mesazh me tekst në celular për çdo hapje të llogarisë me autentikim me dy faktor, në këtë rast duke mbështetur në fjalkalimin, pra diçka që dini, dhe posedimin e një kompjuteri apo diçka që posedoni. Lista e shërbimeve që ofrohen sot për sot në web, të cilat e ofrojnë shërbimin e autentikimit me dy faktor, përfshin Google, Facebook, PayPal, Twitter, Dropbox, Microsoft, Apple, LinkedIn, Yahoo Mail dhe Amazon. Nëse ju i përdorni shërbimet e ndonjërs nga këto,
Ju mund të merrni në konsiderat opcionin e autentikimit me dy faktor. Konfigurimi i këtij opsioni është mjaft i thjeshtë. Ne vim do të paraqesim konfigurimin e këtij opsioni në dy shërbime të postës elektronike apo email, dhe atë në hotmail.com dhe në gmail.com. Në Hotmail, këtë opcion e konfigurojmë nëse hapim menyn Llogaria ime dhe klikojmë mbi linkun Redakto profilin. Klikojmë mbi opcionin Siguria dhe tani ne mund të klikojmë mbi këtë link. Të njëjtën mund ta konfigurojmë nëse klikojmë mbi Përditësoj informacionet dhe zgjedhim Eksploro më shumë opsione për ta mbajtur llogarinë tënde më të sigurt. Nën seksionin Verifikimi dy hapësh, klikojmë mbi linkun Parametrizo verifikimin dy hapësh. Nga ku ne mund të konfigurojmë llogarinë tonë ashtu që të përdorim smartphone-in tonë sa herë që dëshirojmë të hapim llogarinë e emailit. Zgjedhim llojin e telefonit dhe kalojmë tek faqja tjetër, e cila na tregon se çfarë aplikacioni duhet të instalojmë në smartphone-in tonë. Pra ne duhet ta instalojmë këtë aplikacion në telefonin tonë mobil. E hapim Play Store-in dhe e kërkojmë këtë aplikacion me këtë emër: Microsoft Authenticator. E gjejmë atë dhe e instalojmë. Në veç se e kemi të instaluar atë, dhe tani vetëm e hapim. Tani, ne duhet të regjistrojmë llogarinë tonë të re në këtë aplikacion. Për këtë, ne shfrytëzojmë këto tri pika këtu lart dhe zgjedhim Add Account. Nëse shtypim mbi këtë shenjë, na japin informata për atë zgjedhje. Ne zgjedhim Personal Account. E shënojmë email adresën tonë të cilën jemi duke e konfiguruar. Shënojmë fjalë kalimin. Tani duhet të zgjedhim nëse dëshirojmë që kodi për konfigurim të Microsoft Authenticator të na dërgohet me email apo me text mesazh në telefon. Ne zgjedhim mesazhin në telefon dhe na kërkohet ta verifikojmë numrin e telefonit duke shkruar 4 shifrat e numrit, duke përfshirë 09. I shënojmë dhe shtypim butonin Send Code. E lexojmë mesazhin dhe shkruajmë numrin që e pranuam. Me kaq përfundon konfigurimi i aplikacionit për verifikim dy hapësh, ku përveç fjalkalimit ne duhet të përdorim edhe celularin për t'u qasur llogarisë tonë Hotmail. Nëse dëshirojmë, mund të shohim kodin i cili gjenerohet në çdo 30 sekonda. Pas kësaj, kthehemi tek kompjuteri ynë dhe vazhdojmë me konfigurimin e verifikimit dy hapësh. Klikojmë mbi butonin tjetër. Përsëri klikojmë mbi butonin tjetër. Dhe pas kësaj klikojmë mbi butonin Përfundo dhe me kaq e përfundojmë konfigurimin e verifikimit dy hapësh për llogarinë tonë në Outlook.com, ku edhe e shohim që llogaria jonë mbrohet nga verifikimi dy hapësh. Tani e hapim email adresën. Dalim nga llogaria për ta provuar se si funksionon verifikimi dy hapësh, që sapo e kemi konfiguruar. Shkruajmë email adresën. Kur të na kërkohet që të fusim fjalkalimin, ne klikojmë mbi linkun i cili na mundson të përdorim aplikacionin e Microsoftit për vërtetim identiteti, pra Use the Microsoft Authentication App Instead. Sapo të hapim aplikacionin e mobilin tonë, automatikisht hapet një dritare e cila na pyet nëse dëshirojmë ta aprovojmë qasjen e llogarinë tonë. Nëse dëshirojmë ta aprovojmë kërkesën për qasje, zgjedhim Approve. E hapim telefonin duke përdorur kodin për hapje. Me kaq vërtetojmë që verifikimi dy hapësh është konfiguruar me sukses. Nëse duam, këtë kod e fshehim duke shtypur Hide Code. Para se të përfundojmë këtë video trajnim, do të konfigurojmë two-step verification, apo verifikimin me dy hapa, për adresin tonë e Gmail. Hapim adresin e Gmailit, pastaj hapim My Account, të adresës tonë, klikojmë mbi Sign in and Security, dhe zbresim deri sa shohim opcionin two-step verification, të cilën shohim që nuk është i aktivizuar. Klikojmë mbi të, dhe klikojmë mbi butonin Get Started. Duhet ta shënojmë fjalkalimin ton për të vërtetuar që jemi duke e konfiguruar llogarinë ton. Shënojmë numrin e telefonit, i cili zgjidhet automatikisht pasi e kemi konfiguruar më herët bashkë me llogarinë.
Zgjedhëm nëse dëshirojmë të na kontaktojnë me tekst mesazh apo me zë. Ne zgjedhëm mesazhin me tekst. Pas kësaj, pranojmë një mesazh me tekst në mobilin ton. E hapim dhe e shënojmë atë në këtë rubrikë. Klikojmë i butonin Turn On dhe me kaq kemi aktivizuar verifikimin me dy hapa për llogarinë tonë Gmail. Tani shohim që kemi pranuar një email nga Google, përmes të cilit ata na urojnë për konfigurimin e këtij opsioni të sigurisë. Në fund, ne dalim nga llogaria jonë në Gmail dhe provojmë nëse do të na funksionojë verifikimi me dy hapa apo jo. Zgjedhim llogarinë tonë. Fusim fjalëkalimin dhe klikojmë mbi butonin Next. Dhe tani shohim që na kërkohet të fusim edhe një kod 6 shifror të cilin do ta pranojmë me SMS në mobilin tonë. E fusim kodin si hapi 2 i verifikimit. Nëse e zgjedhim këtë opsion, nuk do të kemi nevojë të pranojmë mesazh me tekst në mobilin tonë sa herë që hapim llogarinë nga ky kompjuter në të ardhmen. Pasi që llogaritet që kompjuteri është hapi 2 i verifikimit, pra diçka që posedojmë. Me kaq edhe po përmbyllim këtë trajnim, duke shpresuar që të të ndihmoj. Ne ju falenderojmë që na ndoqët dhe nëse keni ndonjë pyetje apo sugjerim apo keni ndonjë mënyrë tjetër verifikimi për llogarinë Hotmail apo Gmail, mund të lëni ndonjë koment që ne të gjithë të përfitojmë njëri tjetrit reja. Kështu ne mësojmë nga njëri tjetri. Ndërsa nëse është hera parë që vizitoni këtë kanal, ju sugjeroj të regjistroheni duke shtypur butonin subscribe, pasi ky kanal ju ofron trajnime të ndryshme dhe profesionale. Po ashtu ju mund të na gjeni edhe në rrjetet sociale. Ku në përshkrymin poshtë kësaj video mund të gjeni adresat tona. Deri në paraqitjen e radhës, ju përshëndesim përzemërsisht.